Prej datës 1 shkurtë këtij viti në zonësit e shkollave nënvjeçare dhe të mesme në mbar vendin do të zhvillojnë 3 lëndë mësimore në ditë. Respektivisht brenda një dite do të zhvillojnë vetëm 3 lëndë të cilat do të zgjasin secila 90 minuta nga 45 që ishin me metodën tradicionale të mësimdhënies. Por si është pritur kjo nga nxënësit? Ne ishim sot pranë gjimnazit Leonik Tomeu në qytetin e Durrësit për të dëgjuar nga afër opinionet e tyre. Një pjesë e mirë e nxënësve tregojnë për mikrofonin ton se kjo nisëm e ndërmarrë nga Ministria e Arsimit do të letësoj sipas tyre ngarkesën në shpinë, por ndër të tjera edhe volumin e përgatitjes për ditën pasuese. Atëherë unë mendoj se do të jetë më mirë për nxënësit, pasi nuk do kenë më ngarkesë në mësim. Mendoj se kjo do jetë pjesa pak më e vështirë për nxënësit, por gjithashtu do jetë e vështirë edhe për mësuesit. Nuk do kemi ngarkesë me librat, por nuk do të jenë orët 90 minutë. Çe pa ndërprerje, do ketë 5 minuta pushimi ditësorëve, nuk është ndonjë ndryshim i madh. Domethënë, thjesht do zhvillohen 2 orë mësim. Ne kemi bërë këtë gjë edhe me viteve të tjera me fizikulturën, me informatikën, domethënë nuk e kemi tre fare, po thjesht një gjë që jemi maturant po mbarojmë. Ndoshta s'do ishte e mirë që të na e bënin, domethënë, të lloj ndryshimi neve. Nuk do ketë shumë ndryshim për ne, sepse mësimi i njëj do zhvillohet, vetëm që unë mendoj se do jetë më mirë për ne, pasi do kemi më shumë mundësi që të mësojmë në klasë, më shumë mundësi për të pyetur. Mendoj se do jetë diçka më mirë, sepse do kemi më shumë mundësi të fokusohemi tek ato lëndë që do bëjmë. Tani ta shohim. Unë mendoj se është një gjë e mirë për ne, sepse do kemi mundësi më shumë për studiu, domethënë për një lëndë caktuar dhe nuk do jemi aq shumë ngarkuar, domethënë nuk do kemi 6 lëndë ndryshme për të studiuar në shtëpi. Jo të gjithë nxënësit e përkrahin këtë nismë, ka nga ata të cilët tregojnë se nuk arrin dot të përqendrohen për gjatë 90 minutave në një orë mësimore, edhe pse është parashikuar të ketë një pushim të ndërmjetëm mes orëve. Am pozitive për shkak se me që maturam ndihmon shumë të matematika, gjuha e huaj për një shpjegim akoma të mirë, akoma të plot. Ndërsa negative, për shumë personalisht unë gjykoj që për shumë një lëndë që urrej, ta bëj 2 orë, rresh sikur shpak e mërzitshme. Ne jam kundra sepse në 3 orë që do zhvillohen nga 90 minuta, një herë do ndodhi që do tregojmë neglizhenta në ndonjë ore. Sepse s'është se unë preferoj të gjitha lëndët dhe të rri 90 minuta i fokusuar. Gjithsesi mbetet për të parë se sa kjo nismë do të funksionojë në sistemin arsimor para universitar apo edhe në shkollat nëntëvjeçare, edhe pse duhet thënë se ndryshimet të menjëhershme në mes të një viti arsimor konsiderohen eksperimente të cilat për nga rezultatet do të shikohet nëse ia ka vlejtur në kushtet e një ndryshimi të papritur dhe të pakonsultuar.